Fausto Reali. Publikimi i parë i Realit ishte një këngë promovuese e vitit 1962 si Fausto Dennis për revistën Nova Enigmistica Tascabile. Më pas ai ju bashkua Novel 2, një grup beat i formuar nga Franco Piacibello, Delio Ombrella, Silvio Pesce dhe Piero Bragri në Alexandria, që kishte nxjerr tashmë në EP në 1961. Me grupin ai arriti të merrte një kontratë regjistrimi me labelin e muzikës dhe të lëshonte disa këngë, duke përfshirë dy kopertina të Beatles, Please Please Me dhe Lei Ti Ama. Mundësia e madhe e Realit erdhi në vitin 1966, kur ekzekutivi i A&R, Ezio Leoni, u zhvendos nga etiketa diskografika Muzik në Rifi, duke sjell Realin dhe Risin me vete. Suksesi i parë i Realit dhe Novel 2 ishte Aki, për kë, në 1967, një version italian i një këngë amerikane hurt në vitit 1954, shkruar nga Roy Hamilton. Aki shiti mbi 1 milion kopje dhe ju dha një diskari. Në të njëjtin vit, Leali mori pjesë edhe për herë të parë në festivali muzikor Un Disco per l'Estate me këngën Senza di te, por nuk përparoi për te raundit të parë. Në vitet 1967, 1971 dhe 1974, ai u shfaq përsëri në Un Disco per l'Estate me këngët Tu non meritavi una canzone, Si chiama Maria dhe Solo lei. Ai u rikthye në paradën e hiteve në vitin 1976 me këngën Io Caminerò, e cila arriti në krye të listave, dhe në 1980 me një performancë të këngës së Totos. Në fund të viteve 1980 ai bëri disa paraqitje në festivalin e Sanremos në 1987 me Io Amo, që doli në vendin e 4-të, në 1988 me Mi Manchi, në vendin e 5-të dhe në vitin 1989 në duetin me Ana Oksa Ti Lasherò, që fitoi vendin e parë. Në të njëjtin vit, Oksa dhe Leali përfaqësuan Italinë në Eurovision Song Contest Mi, Avrei Avuto, kënga u votua në vendin e 9-të. Leali u kthye në Sanremo në vitin 2002 me Ora Che ho bisogno di te dhe vitin e ardhshëm me Eri Tu, e cila përfundimisht u bë platinum. Pasi mori pjesë në 2006 në reality show Rai 2 Music Farm, kur arriti në finale, Leali publikoi një album të ri, Parfumo e Vajguri, me 10 këngë të reja, të gjitha në një të re për të stil muzikor. Për shkak të stilit të tij të ngjyrur natyral të të kënduarit, Leali u mbiquajt nga media italiane Il Negro Bianco, Zezaku i Bardh, gjithashtu titulli i albumit të tij të vitit 1968.